Këmbët janë ajo pjesë që mbajnë gjithë peshën e trupit tonë. E ne në fakt shpesh herë neglizhojmë të kujdesemi çdo ditë për to. Si rrjedhoi shqetësimet që lidhen me këmbët janë nga më të ndryshmet. Ne sot do të flasim dhe do të përqendrohemi tek thembrat dhe tek kallot, të cilat janë një shqetësim jo i vogël, jo vetëm in estetizëm, por realisht një dhimbje dhe një shqetësim shumë i madh. Së bashku me Brunilda Hoxhën, ne sot do të tregojmë pikërisht se si mund të trajtojmë kallot në këmbë, por gjithashtu do të tregojmë edhe disa receta mjaft interesante, si në kushte shtëpie, por edhe në kushte profesionale. Fillimisht, cilët janë shkaktarët e shfaqjes së këtyre kallove? Atëherë, shkaktarët që bëjnë të zhvillohen kallo në këmbë, në gishtat e këmbës sipër dhe në pjesën e poshtme janë shtypja e kockës në lëkur. Kjo ndodh në pjesën e sipërme të këmbës. Për shembull, kur kallo dali në pjesën e sipërme të gishtat, kjo është nga fërkimi i kockës me lëkurën, shtyp kocka lëkurën dhe krijohen kallot. Ndërsa në pjesën e poshtme është nga shtypja nga pesha, domethënë duke mos peshuar njësoj, pesha e trupit në këmbë, varet kjo nga ecja, varet nga harku i këmbës, sa flet, sa të sheshtë apo sa harka këmba dhe nga takat e larta që bëhen dhe ke thembrat, pra të gjithë shkaktarët që bëjnë të zhvillimin e kallove në këmbët tona, është thjesht pesha. Obezët për shembull kanë shumë probleme me kallot, sa më peshë më e madhe, aq më shumë ka për të mbajtur dhe aq më e madhe shtypja e kockës, e lëkurës në këpucë ose te gishtat ose midis gishtave, sepse gishtat bien mbi njëri tjetrin dhe fërkojnë dhe rrisin mundësinë për të zhvilluar kallot. Gjithashtu, kallot zhvillohen shumë me rritjen në moshë. Çfarë do të thotë kjo? Edhe të moshuarit vuajnë më shumë madje nga kallot, sepse pësohen gjatë jetës ndryshime në kocka. Dhe kështu, artriti për shembull krijep deformim të kockave. Shumë që i kanë gishtat mbi njëri tjetrin të këmbëve, bëjnë që kallot të jenë shumë edhe të dhimbshme dhe shumë më të shpeshta. Në qoftë se tek ne normalisht kemi anatomi normale të këmbës, na formohet ndonjë kallë, për shembull si kjo, këtu ke gishti i 4 dhe gishti i 5. Tek të moshuarit që janë me artrit dhe kanë deformime të kockave dhe të gishtave të këmbëve, ju krijohen në çdo gisht. Këpuca ndërkohë luan një rol të rëndësishëm në shfaqjen apo jo të kallove. Këpuca është gjithçka në këtë rast dhe personat që ju krijohen këto kallot shpesh duhet që të mbajnë këpucë të gjëra, tek pjesa e gishtëve të jenë të larta këpucët që sa më shumë të shmangë. Që na pëlqejnë sigurisht edhe taka, këpuca elegante. Dhe takat e thembrat japin më shumë kallot dhe ke pjesa e poshtme e këtu, ke kjo pjesa e këmbës. Sepse gjithë pesha e trupit shkon këtë kjo pjesë këtu dhe këtu krijohen shumë kallot nga takat. Dhe në këto raste ka shtresa silikoni që i vendosim te kjo pjesa këtu. Edhe mbajmë gjithmonë në këpucë dhe ato lehtësojnë fërkimin e këmbës dhe shpërndajnë dhe peshën e trupit dhe nuk fërkohet menjëherë me këpucë. Po. Cilat janë fazat e shfaqjes ose stadet po themi të kallos? Fillimisht për shembull varet te këto që quhen corns, janë si kokër misri që krijohen mbi gishta ose mes gishtave. Këto janë dhe shumë të dhimbshme faktikisht. Dhe këto krijohen pikërisht nga shtypja e kockës me lëkurën në këpucë. Prandaj thash që përmenda që këpucët të jenë të ngriturat e pjesa e gishtave, të jetë e bollshme, të jetë e gjerë, në mënyrë që të ketë pak hapësirë, të marrë ajër këmbët. Dhe mes gishtave mund të vendosin sikur dhe pambuk, thjesht sa për të ndarë gishtat me njëri tjetrin në atë vend. Gjithashtu, diçka më komode janë këto. Këto janë anke plaste, që ne e vendosim tek pjesa ku kemi kallon. Kalloja duhet të qëndrojë këtu. E kjo pjesa bosh. Dhe në këtë mënyrë neve lehtësojmë që mos të shtypet nga këpuca, sepse shtypja do shkojë njëherë ke sfungjeri, kjo është një sfungjer. Është një lloj amortizatori, do thosh. Që e ndihmon shumë. Dhe në këtë mënyrë edhe kallo nuk krijon fërkim më me këpucën ose me gishtat e tjerë, në këtë mënyrë e lehtësojmë, i japim mundësi të shërohet. Pastaj këto përdoren jo vetëm për këtë gjë, përdoren edhe për të hedhur pikat, solucionin, trajtimin që ne do përgatisim ose që marrim në farmaci të gatshëm për të trajtuar kallon.
dhe kjo izolon që trajtimi të mbetet në zonën e kallës dhe jo në pjesën e shëndetshme të lëkurës, pasi poqëse kjo pomadë ose solucion bie në pjesën e shëndetshme të lëkurës, shkakton plagë sepse ka aftësi gryese të lëkurës. Prandaj duhen dhe këto sungjerat me këtë prerjen e rumbullakut që dhe ta trajtojmë me mjekim kallën. Diçka tjetër lidhur me themrat. Pra, pak më parë përmendëm themrat e thara, të çara. Pse ndodh? Sepse ne nuk kemi gjëndra yndyrore në këmbë. Tharja shkon në atë mas që themrat çahen. Faktorët që mund të shkaktojnë këto janë pesha, faktikisht, mënyra e të ecurit ose që janë çdo staban që kanë edhe harkun e këmbës drejt. Pucët shumë të sheshta, balerinat, për shumë gjithë pesha e trupit shkon ke themrat. Plus edhe smundje, patologji si tiroidia, diabeti, japin tharje shumë të lëkurës, të ekstremiteteve dhe të themrave gjithashtu. Kur bëhen në këtë formë që çahen shumë ose themrat kanë këtë shtresën e trashë të lëkurës së verdhë, që është lëkurë e vdekur faktikisht e mbledhur aty, duhet që të bëjnë banja me ujë të ngrohtë, edhe për kallët gjithashtu, sepse krijohen edhe infeksione, edhe myk, gjithçka, domethënë pjesa e këmbëve është gjithmonë me këto probleme. Në mbrëmje për shembull, në mbrëmje për të pasi ditë të lodhshme, mund t'ia lejojnë vetes të bëjnë një banjë. Për këmbët e kanë të detyruar. Po. është detyrë. Në qoftë se duan të heqin kallët, duhet që minimumi 5 minuta çdo darkë, të paktën për 2 javë, që trajtohen, duhet të bëjnë këtë banjën me ujë të ngrohtë. Çfarë duhet përmbajë banja? Atëherë, janë dy lloje që mund të bëjmë. Acid borik, një buzdin në 5 litra ujë. Po. E hedhim në ujë të ngrohtë, sa acidi borik nuk tretet do temperaturë të lartë, në ujë të nxehtë madje, të hedhim këtë buzdinën me acid borik dhe një dy pika betadin. Betadina është jodi, që themi olivdon jod, është antibakterial, antimikotik, desinfekton shumë këmbët bashkë me acidin borik. Një tjetër është krip magnezi, Epsom salt të quhet ndryshe, e hedhim këtë në ujë, kjo tretet për një herë, dhe dy pika tea tree oil. Tea tree oil ka veti antimikotike dhe antibakteriale, kështu që në 5 litra ujë hedhim një bustin me krip magnezi dhe 5 pika të tea tree oil. Është një banjë shumë e mirë për këmbët, edhe na relakson se magnezin e përfitim dhe nëpërmjet lëkurës. Për të hequr kallët neve duhet të bëjmë një regjim. Dhe regjimi fillon 5 deri 15 minuta banjë me ujë të ngrohtë. Çfarë do të përgatisim si recetë të parë le të themi? Unë mendova një recetë e cila përgatitet lehtësisht në shtëpi. Atëherë, kjo recetë përmban vaj ulliri, kastorojit dhe 4 kokra aspirina. 4 tableta aspirin është acidi salicilik që ne folëm që ju thashtë dhe më përpara që e përmbajnë anke plaste, solucionet që blejmë të gatshme për kallot, vetëm ato e kanë në përqendrim shumë më të lartë. Përgatitjet që bëjmë në shtëpi duhet të jenë në përqendrime të vogla që të jemi të sigurt në përdorimet e tyre që të mos krijojmë djegje apo. Kështu që 4 kokra aspirin janë baras me 2 gram acid salicilik pluhur. Ne do veshojmë 2 gram aspirinën e shtypur. Aspirina, ose acidi salicilik, nuk është i tretshëm në vaj ulliri direkt, dhe për këtë kemi vajin e recinit që të ndihmojmë tretjen e acidit salicilik. Dhe ky, përveç se na ndihmon për tretjen e acidit salicilik, ka veti higroskopike që mban ujin në lëkurë dhe e zbut shumë këmbën, kallën, kudo që ne kemi problem. Pra ruan lagështinë në këmbë. Në këmbë. Kështu që ne do hedhim disa pika. Dhe i përzijem. Kastroj me acid salicilik dhe bëhet një sipast. Po. Ndërkohë në shtëpi kemi 4 aspirina të bëra pluhur. U tret, u bë sipast. Mjaft lehtësisht do bëj. Po, shumë lehtë. Po. Dhe tani shtojmë vajin e ullirit. Tani kjo është një tretësirë vajore. Po. Me acidin salicilik, me vajin e ullirit, me vajin e recinit. Dhe këtë do të aplikojmë tek pjesa e kallës, si që thamë, po e ilustrojmë më mirë tek kjo fleta. Po. Kemi kallën, do vendosim këtë arke plastin, me një pastrus veshësh, do lyem pjesën e kallës. Dhe kjo është e sigur, kalloja do
zbutet, atë disa lisilik do veproj do ta gryej, dhe pjesa tjetër nuk është e izoluar. Do mbetet dhe paprekur, po. Në darkë i fusim në ujë të ngrohtë, ajo do iki si lëkurë e vdekur dhe duke e bërë të trajtim një javë, dy javë rresht, është e zhdukur. Në çdo stad të kallës, domethënë? Po, në çdo stad. Ka në rastet kur janë shumë të forta ose duan një përqendrim më të lartë, tani përkushtet e shtëpisë për të mirëmbajtur, për të hequr ato që kanë, është kjo. Shumë mirë. Këto e vendosim në një shishe, nuk ka nevojë as për të mbajtur në frigorifer, as për të thjesht direkt. Është lehtësisht e bëshme në kushtet e shtëpisë. Një pikë çdo darkë në vendin e kallës. Po, pra mjafton vetëm një pikë çdo darkë në vendin e kallës, ke pjesa poshtë e këmbëve, ke thembrat, ku e kanë atë problem. Po. Kjo e zbut edhe e heq atë lëkurën si stres të vdekur dhe çdo ditë që ne e bëjmë këtë, çdo ditë më shumë dhe çdo ditë që ne i vendosim në banja me ujë të ngrohtë, ajo edhe çdo ditë do hiki më shpejt. Po. Si lëkurë e tek. Një recetë mjaft e thjesht. Mjaftojnë vetëm 4 aspirina, vaj i kastorit, dhe vaj i ullirit dhe shishja. Receta e dytë që do të përgatisim është receta për trajtimin më profesional apo jo? Po, është dhe faktikisht nuk do jetë specifik për kallën, që ta vendosim lokalisht në kallën. Kjo recetë unë e mendova për ta mirëmbajtur, për të parandaluar kallët, ne duhet i përdorim për ditë. Kur lajmë këmbët, i vendosim dhe ato dhe në këtë mënyrë nuk krijohen as çaret në thembra, as kallët, sa do dhe sikur sa po të kenë filluar të formohen, ato hidratohen me ujë, me yndyrë dhe hikin. Unë shoh këtu një sër produktesh, të cilat do të jenë gjitha të përfshira në këtë. Po. Do bëjmë një emulsion për këmbët. Për shembull, kalendula, që do t'i hedhim brenda, ka vetit që heq skuqen, është shlodhëse. Kemi tjetër ginkgo biloba. Ginkgo biloba është tinktur, që ne t'i hedhim disa pika, e cila jep një është që përdoret edhe nga goja, faktikisht si suplement. Po, okay. Po edhe për trajtim, po përdoret pikërisht për venat dhe problemet e enëve të gjakut periferik, pra se edhe personat që kanë neuropatik periferike, diabetikët që kanë djeshmëri shumë të madhe tek pjesat e qarkullimit të gjakut në këmbë, kjo i ndihmon shumë. Tjetër kemi coconut oil që ka ato vetit të zbutse, ka vitaminën E, është antiinflamator. Kemi vitaminën E më vete, që është e përqendruar, ka goxha unitë në. Kemi vajin e jojobës, edhe vaji i jojobës është me vitaminën E, antiinflamator, shumë zbutës. Do t'i hedhim pak oksid zinku, atëherë po nisim me zinkun. Po. Do hedhim 2 gram oksid zinku. Atëherë oksidin e zinkut e përdorim për pjesën e këmbëve, për arsyet sepse oksidi zinkut është antibakterial, pra vepron me qen antibiotik po natural dhe duke vrar bakterie, duke ndihmon shumë këmbën për mos u shfaqur mykozat, era keqe, skuqja, rigjeneron lëkurën sepse duke u djersir gjithmonë lëkura mund të ripet. Ka njerëz që kanë shumë të ndjeshme dhe ju ripet lëkura dhe kjo e rigjeneron. Oksidi zinkut është ke pasat e bebeve për shembull, për rigjenerimin e lëkurës, kështu që edhe për këmbët kjo është shumë shumë e mirë. Do t'i hedhim disa pika glicerol që të bëhen i një trajtëshëm, mos të ketë kokriza. I hedhim edhe pak bazë kremi. Dhe hedhim shumë pak bazë, sepse përfundimi do jetë diçka e lëngshme, emulsion, jo në formë kremi. Pasi e përzim këtë, e bëhet një pastë të tillë, e vendosim në hapa. Tani do për fazën tjetër, që janë faza vajore. Të e lëmë këtu më njanë, dhe në duhet përsëri. Tani, fazën vajore do të fillojmë me vitaminën E, 1 ml ka 83 unitë, kjo është gëgja e përqëndruar. Që do t'ja hedhim këtu. Do hedhim jojobën. Edhe si kjo, po ashtu, 1 ml.
do hedhim pak coconut oil, gingo biloba, që është aq e mirë për venat, për çlodhjen e këmbëve, edhe kalendula, do hedhim 1 ml. Kalendula ka veti shumë qetësuese. Po. Edhe të skuqjes së këmbëve, se me kalimin e moshës, e shikojmë për shembull të moshuarit kanë ndryshim në ngjyrën e lëkurës së këmbëve. Ekstremitetet kthehen si në vishnje, si mavi, me shumë damar. Edhe fatikisht kjo gjë po të fillojë që në rini të mbahen këmbët, nuk bëhen aq të dukshme prishja e lëkurës. Duhen hidratuar. Pra, është diçka që ne mund ta parandalojmë. Po, po, mund të sikur bëjmë për lëkurën e fytyrës, ashtu duhet ta bëjmë edhe për pjesën e këmbëve. Po. Tani bashkojmë dy fazat. Fazën e parë, zinc oksidin me parafinën, me fazën vajore që ishte të gjitha ato vajra që ne përmendëm, kokosi, gingo, kalendula, dhe i përzijem. Atëherë, bashkuam zinc oksidin me që e bëm një faz, bashkë me fazën vajore, do t'i hedhim ke kjo shishja. Që të bëjmë emulsionin për këmbët tona të përditshëm. Po. E hodhëm dhe tani, që ta përfundojmë, do t'i hedhim parafin liquid, parafin të lëngët. Parafina ka vetin që të parandaloj largimin e ujit nga lëkura. E mbyllim shishën, po, dhe e përzijem mirë që të bëhet një masë homogjene. Të gjithë përbërësit janë këtu tani, është homogjene dhe është emulsion që ne mund të përdorim çdo ditë, një spray. Ja ku është e lëngshme, mund ta provosh. Po, ja ta provoj dhe unë. Është shumë e butë për lëkurën. Shumë, shumë e butë. Të unë e sugjeroj që të përdoret nga gjunjët dhe poshtë. Pra jo vetëm për pjesën e këmbëve, kjo të përdoret për pjesën e gjunjës. Edhe për vetit që i përmendëm pak më parë, lidhur me çarkullimin e gjakut, dhe është shumë natyral, nuk ka absolutisht asnjë gjë. Po. Mirë, ndoja edhe dia. Skrabet apo po themi maskat peeling për këmbët apo limat që ndodhen në treg normalisht, a kanë efekt në reduktimin për shembull të kallëve apo të çarjeve të themrave? Atëherë, kjo peeling varet se sa e ka të trash lëkurën e këmbës, do me thonë tek pjesa e themrave, ke kallët, kur ka shumë, për shembull janë 2 cm ke pjesa pa tjetër e këmbës, pa tjetër që edhe gurët që neve janë për që e përdorim për pjesën e kallëve funksionon, mbas banjes me ujë të ngrohtë që i mbajnë 5 minuta, bie lëkura e vdekur e këmbës, bëhet me gurin ose çorape, ka çorape me lavandër, për shembull me lavandër oil, që janë me shumë përdorime, i vesh ato dhe flen të natën ose i mbanë për shtëpi dhe ato mbajnë butë këmbën. Në qënë se ndarëm të çorapet, një pjesë e mirë e trajtimeve, po themi për këmbët, shpesh rekomandohet që në fund të trajtimit të përdorin një çorape për të ruajtur. Po. Në rastin konkret, recetave që ne përgatitëm, është e nevojshme? Po, në rastin konkret thjesht mos e fshi dhe madje jo çorape, po unë do rekomandoja ato qeset e gatimit siç bledhim që të krijojmë efektin e saunës, siç bledhim sanduiçet ato të dukshme. Po, atëherë lyhemi me kremin për shembull dhe lidhim ato të paktën 10 minuta. Ajo bën që poret të hapen të lëkurës dhe gjithë kremi përbërësit hyjnë sa më thellë në lëkurë. Krijon si efekt sauna dhe janë shumë të këshillueshme në rastet edhe për duart edhe për këmbët. Mirë, një pyetje të fundit, a mund t'i zhdukim një herë e mirë, po themi këto probleme që lidhen me kallët? Me kallët. Apo janë, do me mund t'i trajtojmë periodikisht dhe në momentet caktuar ato rishfaqen? Tani, si që thamë në fillim fare, shkaqet e formimit të kallëve janë shtypja e këmbës me këpucën, e kockës, e mënyrat e hejtësurit, pra janë ca gjëra që ne nuk mund t'i eliminojmë dot. Këshilla nr. 1,
Uca duhet mbajtur e rehatshme në numrin e caktuar. Në qoftë se ka deformime të këmbës nga artriti, apo se janë dhe patologji që krijojnë të kushtëzojnë që të ndodhin të zhvillohen kallo, duhet mbajnë silikon që ndajnë gishat mes njëri tjetrit. Duke mbajtur ato, nuk krijohet. Ose ajo që është krijuar vetë mjekohet duke mos u fërkuar më me pjesën tjetër të këmbës. Pesha është një faktor tjetër, kështu që sa më të lehtë të jemi, aq më mirë është edhe për këmbët, dhe thjesht i mbuzim çdo ditë, çdo natë, atëherë kjo është një mënyrë më e mirë për të parandaluar. Brenda, unë të falenderoj shumë për të gjitha informacionet që na dhe lidhur me shqetësimet e këmbëve, por edhe për recetat që na përgatitë me shumë përkushtim. Faleminderit.